Dolë të tretë. Po, po, bashkë të tretë ne vdishme dolë. Po, ta po kam e të shkru me dolë me. Aha, e pse ti Lira si ke shkru për me? A, për që ta unë pas ka thirë mu shkru i shkruin. O, mu e mu thofshin dur që s'kum shkru, që s'kum shkru ty për kafe. Dur! Ku jetë ti ta, që në... Unë e vijtë me traktorë. Dej, dej, të më rrinë. Që tash jam të shpia, që tash jam të shpia. Tash nesën sabat, qona hecën e papa. A, tuta, tuta, hadërë tuta. Nuk pi bandë tina, nuk po dalë në vesh pak, po ime këta. A dalë ti me... Po, ta një të qëllë në në lojshin të. O, më snajtë, më shumë, më shumë. E me snajtë, më më zure, naka, naka. A që ishe ti, bosh tila. Ma boni qëtë sa rasta, ma boni dikosh një femë në qëtë, sa paska rosh. Jo, me ta qëna pak muzikë, me ta qëna pak muzikë, se unë kam emocion. Jo, jo, faq, me sënë që muzikë, janë ati. Ti dësh më mësu me femë, në mëre me pullë, më shlirë. Jo, me femë, unë e veç me plokë. Po, me të plokët rosa, ati që ato janë plokë për vejti. Po të jetë në jo në bërë. Interesant, unë lidha me durën, a me ju e smisha më lidhë, ma që të kësë smu i më lidhë? Nuk kam ide. Hajde Shqipe! Hajde në dragon tan! Po të janë, hajde të smisha me mërë me vejtë, pashti në gjë. Dura kua mëre, me i ta pas njo, pas njo në live me, njo, pas njo në live me. O, dura, dura, dura me tebe pak, më pak të kështë të kënë. Okej, tashtë atas të i pradar. E pse u shprëndot jo? Po se zvajke. A, po ban, mira. A, o mirë? Po, të po. Ma në fond, po. Po, qërja mija muzike në ti në mre. Hej! Do mre? O, Skender! A me Nolja? Nale, nale. No, ma e ma zëllaj. Qërja jo të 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 të. Raj, plok, falimderit shumë. Falimderit shumë. Ej, që shene e një mirë? Mirë jena, Dura, keni diçka? E, bob. I lirion ju tut me thirë Malsorja me pikofe. Dure, i ka të këtina atëve. O, më thejke, e po, shkarë ke muë. Hej, tre me Malsorja, më thejke. Kus mërë? A ty për ta kontrolloj kanë telefonin, a? Me shpak, bob, ti, a është në vërtit Malsorja? Po, dhe që të ndërë sharu, mëre. Qesh? Hani, më shkëm qëmë. Ej, që si sani ki bo, ha? Ej, më shkëm. Me do shok i dërimi që shtu ka bo, ha? Ja, më nëmë. A, zë të hapë, dhe. Ja, më bo. Ej, dhe në vera ashtë, njësë kam unë të në për... Oj, Malsorja, oj, Malsorja, dhe kërëmë. Një që kam unisë për Gjermania, më thonë zana i se në uvër të një të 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 të. Ej, a bojnë anë një farë ndërimi që to se Malsorja me vlovin e bijës janë very strong, very strong. Hej, po, unë e këta një shumë mati. Ma, dhe unë e këta një shumë mati. Ja, se më gjë shumë mati, sa më gjë, Malsorja. Ja. Po, të i po, Ama nuk është problem, unë i më bonë, nuk është nuk është problem. Hajde ndrohëm, hajde ndrohëm pakin. Unë e përbona me vlavin e dhja. E qesh? Po të kështë me thonë me mua, po të anë ndryshove me vlavin e dhja. A përshemi njerëz, unë e shëmë të rajtë. Se me lirion, për më shtish me full, për të s'ki guzu kafe me dalë me pita, dush me lume, ta. Ka nga dhe moshka, pëse s'pe prana në? E, Unë e vëlloj këtu me Malsorja, po.
Jo. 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 Ok, nëse boshte me Malsorjën, do shme shku pro të Malsorja me aqëni kapë, të dira me alodhe me ikë, lajë që shto. Kam ku një se kam një për që manimi. Jana me Lujen. Shka po, bep, se shka për kështë të në altë, kështë të të qutë, u prish kejtë. E, po sot të bove? Vesh një onë një të qanë, vesh po mdene për ikës, po mdene për ikës. Po dhe me që shku të pranone? Së të dollë. Nga dole. Ti së të zbë, Duro, se në këtu pëprejkëm që të këtë bënë. Duro, ti ki probleme me TikTok. Ty të ka një drejtë një TikTok. Ja, unë e sëmë të prejkë që... Pret a provajone, pret a provajone, pret. Ta shmu për ma qëtë këtu që unë jam këmë qëtë uve. E, krejto një... Duro, ka problem. Po, dhe mua që është një. Po, po, vëllaj, Duro, i të posë problem, pa shanzute. Ime që më të këto këllë dojë. Dhejt bane o dhejt, pa që në të atë. Dhe që Malsorja ma se kanë... Une këm ka bukë, duhe këm prejkë. Ja këm që lojnë juve, qësh... Qërë? Jo, për nalë për nalë që Duro ki probleme të, dush me bo o dhejt të këto këllë. Po pëse për ma qëtë këto këllë? Për plokës. Nalë për njëherë, nalë për njëherë? Duro ka... VPN lëqut edhe se ka update-in. Edhe se ka po update-in. E ki VPN lëqut edhe se ki po update-in, për tërish. Shkoj e VPN. VPN lëqut e ki. Oj, shite. Kajna të bërë. Ne të pëshim TikTok-in i të banë dhe natë. Dullu me... Wait, El Pacino. It's a long night. Wait, we have a time. Duhet me nalë dulli lojen. Hajtë nalë... Po e ka nalë mërë Duro lojen. E nalë. Po për ma qëto... Hajde, që si ja, së të banë ty, së të do Duro. O Duro, shkën të banë update edhe hajde. Banë update edhe hajde, Benar, prejtë në qëto, e morë me dikash të banë e gore, pak edhe kësit gjishtje që... Si kërë asoj që i tash, apja qënë se i nga të pritë masu, pu, mërë thamë në rëmë. Hajde edhe njëherë. Okej. Varte. Hajde tash. Qëtash banë? O, këni më na mund. O, unë me vlovin e bi... O, ju! E, të mërë, të këshë ju këtë... Që ta është i shërën e bija, të lojka të bo. Mirë është. Hajde, bija! Lëmë të ju gërë... Hajde, shtëmë vete! Hajde, shtëmë vete! Hajde, se kanë mjë mytë kejtë. Po, po, po dhe më qonë vanur vinë të one, se tojnë të pikesh bija. Aaaa, ju jeni vanur, dhe me thonë, ju dë. Kosh? Kofë t'jajnë, bladë lojnë, fajnë... Dishka po... Një një skapat... Hajde bani lojka, hajde 750, hajde bani lojka... Like... Hajde... Ome Mercedes, ome Roka... Ome ka shurru... Ome në ome t'i bojnë gjatë... Saulo, falimendiri, shumë gjikonë... Në lezonën, në lezonën... Ujderian... Bashkan zote, ty me të pana do të me qunë në të vorët. Ua tram, falim dhe një shumë. Ua tram, falim dhe një shumë. O bro, dita fundi Kosovë në do të me bo enjoying. A dalë. Kajtë lavin e bia, po do po.